Dhuna në familje ka qenë fokusi i diskutimit në bibliotekën e Lezhës. Takimi u mbajt nga shoqata refleksione, ndërsa nuk mungoi as kryetari i bashkisë Lezhë, Fran Frokaj. Ky i fundit tha se bashkia e Lezhës do të jap mbështetje maksimale në luftimin e këtij fenomeni, i cili dëmton familjen dhe brezat që po rriten. Është një fenomen që ne kemi marrë dhe do ta trajtojmë gjithsesi dhe seriozisht. Dihet pothuajse botërisht që shkaqet kryesore në fakt janë arsyet ekonomike. Janë masë bigjozi, ka fillu të hyjë edhe këto iPhone-a që marrë në përdorë dhe shtigaqe me kërësit shërri për higjë në familje, për gjithësësi është një institucion që do të analizoj këto fenomene. Ajo që vrejnë me kënësi unë është që trajtimi ju që keni vendosur të bëni seriozisht një problemi dhe unë ju garantoj kaq që bashkia Lezhë do të ofrojë mbështetje maksimale për këtë drejtim. Ndërsa Ani Ruçi, drejtoria ekzekutive e shoqatës Refleksione, theksoi se projekti kundër dhunës po mbështetet nga ambasada gjermane në Tiranë. E gjitha kjo ka lënë frytet e veta në mënyrë të veçantë sa i takon kuadrit ligjor. Edhe pse në këtë fushë janë arritur ka zhvillime pozitive, përsëri ajo mbetet një shqetësim i shoqërisë dhe një shqetësim i strukturave drejtuese në nivel vendor, i bashkisë dhe gjithë aktorëve që janë përfshirë në këtë çështje. Në fakt, unë po i thoshja zotit Frokaj që vi për herë me shumë kënaqësi në Lezhë, sepse në Lezhë shoh gjëra pozitive që në disa bashkitë tjera ku ne po jemi të pranishëm, nuk janë kështu dhe gjërat e mira ne duhet t'i ruajmë dhe t'i zhvillojmë më tej dhe jo t'i hedhim pas shpinës. Sipas të dhënave është arritur një lloj ndërgjegjësimi nga ana e grave dhe vajzave të cilat kanë guxuar të denoncojnë dhunën dhe të mos heshtin para një akti të tillë i cili shëndërron ato në viktima.